Kjo që ne do të shohim, në fakt ja, është një tabelë e cila ka dy le të themi dy pjesë. Janë liderët italian dhe liderët botëror, pra ose liderët e huaj, ku futet dhe Rama në raport me qasjen që kanë padur ata për krizën italiane. Si që kemi theksuar, kriza italiane ndoshta është më e rënda pas, ose më e rënda edhe se sa Kina që është zanafila e kësaj pandemie, por ajo çfarë kemi parë qasje të ndryshme të liderëve botëror në raport me Italinë. Për këtë arsye, Baldassari ka pyetur italian në raport me qëndrimin që kanë ndaj liderëve italian ku përfshihen Conte, Meloni, Conte është kryeministri italian, Meloni, tjetër politikan i rëndësishëm, Zaja, Salvini, Speranza, Zingaretti, Di Maio, Fontana, Bonino, Berlusconi, Renzi gjithashtu, po përmend disa që janë më të njohur për publikun italian. Dhe tabela tregon që Conte është më i pëlqyerit, paktën vlerësohet më shumë nga italianët, është kryeministri aktual 67.3%. Ndërkohë që Salvini është 41.1%, Meloni 43.2%, Di Maio 39.4%, ndërkohë Berlusconi 29.6%, dhe Renzi ndër më pak të pëlqyerit, pra ish kryeministri Renzi, që është nga ana tjetër dhe një miki i ngushtë i Edi Ramos, 27.4%. Ndërsa tabela e dytë, të cilën do kemi mundësi ta shohim edhe më qartë, flet për liderët e huaj, liderët botëror, të cilët janë pyetur në këndvështrimin e shtetasve italian në raport me qasjen që ata kanë patur pikërisht për krizën italiane. Për këtë arsye ne kemi marrë në tabelën e dytë që lidhet me tabelën e parë, kemi marrë vetëm emrin e Kontes, që ka një pëlqyeshmëri shumë të lartë, 67.3%. Dhe lista është e tillë: Edi Rama nga Shqipëria 62.8%. Putin, lideri rus, është 52.8%. Janë gjithnjë opinionet e italianëve në raport me qasjen, veprimet edhe qëndrimet që kanë mbajtur liderët e huaj në raport me Italinë. Macron, presidenti i Francës, 41.6%, presidenti kinez Xi Jinping 33.8%, Mitsotakis, kryeministri grek 33.8%, presidenti amerikan Trump 28.9%, kryeministri Boris Johnson britanik pra 23.3%, dhe urojmë dhe shpresojmë që të kaloj pikërisht këtë krizë që ai po përjeton, duke qenë se është në kushte të vështira të prekjes nga koronavirusi. Dhe Merkel në Gjermani pra 17.8%, që ka dhe le themi shifrën më të ulët. Zoti Baldassar, doja një koment pak më zgjeruar nga ju për këtë sondazh. Pse keni bërë këtë sondazh dhe çfarë, cili ishte synimi? Në fakt ne monitorojmë në mënyrë konstante përqindjet e pëlqyeshmërisë liderëve të ndryshëm, dhe në këtë moment është e rëndësishme se për të thënë se si e gjykojnë italianët Conten si kryeministrin e tyre. Të kemi parasysh se ajo që po ndodh në Itali për italianët është si 11 shtatori për amerikanët, është një event absolutisht i paparashikueshëm, i rënd. Ajo që mund të shihni në mënyrë shumë të qartë është gjykimi se si është i popullsisë italiane mbi figurat e ndryshme, duke nisur nga kryeministri italian, të cilin e mbështetin. Nga ana tjetër, kur i pyesim italianët mbi liderët ndërkombëtar, shikojmë se si edhe këtu ndahen në mënyrë mjaft të qartë. Në pozicionet më të ulta janë liderët që janë distant, pra që janë larg Italisë dhe opinionit publik italian, pra Merkel, von der Leyen, apo Trump, që në fillim e nënvlerësuan situatën dhe ndërhyrjen, dhe shikoni se si kryeministri Rama është i pari në klasifikimin e liderëve të huaj dhe që është shumë pranë kryeministrit Conte. Shohim që edhe Putin është goxha lart është në gjykimin e italianëve përsa i përket emergjencave.
duket se italianët çmojnë dhe vlerësojnë ata që veprojnë në mënyrë drastike. Nuk na habit pozicionimi i Ramës, por na habit pozicioni shumë i lartë i Ramës. Mund të themin që nëse nuk e doni ju, mund të na jepni ne kryeministrin Rama. Po, interesante, falenderoj për batutën zoti Baldassari. Në fakt është një rezultat. Një rezultat vërtet surprizues, po ju keni një koment, qoftë edhe personal, si ishte mundur që Rama është kaq lart, duke qenë se të gjithë personazhet e tjera janë dhe më të njohur. Ka mjaftuar ai gesti i dërgimit të mjekëve dhe infermierëve? Nuk është vetëm ai gest. Kryeministri Rama ka një pëlqyeshmëri në opinionin publik italian prej disa vitesh. Lidhja ka qenë që me personat të cilët kanë investuar, me italianët që kanë investuar në Shqipëri, me vëmendjen që i ka kushtuar biznesmenve italian i raporti con chi governa në vitet e fundit, pra në promovimin që i është bërë dhe vendit, dalla lingua, i cili mirë pret bizneset e reja, pra karizmi i ti dhe personaliteti që ka treguar i ka tërhequr italianët. Rama në një farë mënyre bashkon dy shpirtra, një shpirt të lartë kulturor dhe pragmatik praktik. Në Itali kemi vështirësi për të gjetur këto dy aspekte brenda një lideri politik, dhe me shumë mundësi Rama përfaqëson pikërisht këto dy shpirtra që janë tërheqës për popullin italian. Pra, kultura dhe komunikimi i butë që në një farë mënyre kishte Prodi dhe italianët të vlerësonin, por italianët gjithashtu janë të tërhequr nga liderët e fortë si Salvini. Pra Rama përfaqëson bashkimin e këtyre dy aspekteve. Pasi pëlqehet nga kategoritë të ndryshme të popullsisë italiane. Nga ana e kulturës, është personaliteti i edukuar dhe intelektual, dhe përfaqëson një sër vlera të rëndësishme për italianët, por nga ana tjetër është ka edhe një leadership të fortë, decisiva, cioè di colui che decide. Quindi ta ti personi që vendos. Këto dy aspekte përfaqësohen nga një lider politik që në këtë rast është kryeministri Rama, ka pasur pothuajse gjithmonë konsensusin e italianëve sa herë ka bërë ndërhyrje të ndryshme dhe ka qenë i pranishëm edhe në tokën italiane. Faleminderit Baldassari, ndërkohë regjis ju lutem her pas here tabelën në ekran në mënyrë që publiku të ketë mundësi të njihet me shifrat.